duke e lidhur analizën me deklaratën e Hovenier, kanë reaguar edhe nga pala kosovare, si pas në kryetarit të lidhjes demokratike Lutfi Haziri, adresimi i ambasadorit amerikan në Prishtinë Jeff Hovenier, për çështjen e asociacionit të komunave me shumicë serbe, ishte mesazh për popullin e Kosovës, që kishte për qëllim të largonte frikën që mbolli kryeministri Albin Kurti për këtë mekanizëm. Kryeministri Albin Kurti, gjatë kohës sa kishte qenë opozit, ishte kundështari më i madh i asociacionit, madje preferonte ta quante në gjuhën serbe Zajednica. Kjo për të treguar kinë se dëmin që i kanoi së Kosovës në rast të implementimit. Për ta kundështuar asociacionin Kurti dhe partia që ai drejton pra lëvizja vetëvendosje, patën organizuar protesta masive brenda dhe jashtë kuvendit. Ambasadori amerikan në një prononcim për media lavdëroi kryeministrin e Kosovës që e ka kuptuar emergjencën që kërkon momenti dhe tregoi se si Albin Kurti i ka pranuar marrëveshjet në tërsinë e tyre, përfshirë draftin e asociacionit, duke dhënë garanci se drafti propozuar nga Bashkimi Evropian është më i miri dhe brenda kushtetutës së Kosovës. Sipas Haziri, diplomati amerikan nuk e ka pëlqyer faktin se shumë njerëz po diskutojnë draft statutin, edhe pse ai ende nuk është bërë publik. Duke folur për pamundësinë e leximit të draftit, Hovenier ka thënë se s'ka asgjë sekrete, por negociata diplomatike dhe angazhimi diplomatik shpeshherë është në këtë formë që të vihet një kuptueshmëri më e madhe mes palëve. Të dashur miq, këto ishin disa nga lajmet e zgjeruara që i sollëm për sa i përket aktualitetit në Kosovë dhe në Serbi. Ku duket se qartë politika është orientuar më tepër drejt kësaj marrëveshje, e cila tashmë ka një draft të pranuar nga Kosova, një draft i cili nuk është publik, aludohet se Vučić nuk do ta nënshkruaj këtë draft i cili do të thotë që të njohë pra Serbia pavarësinë e Kosovës, megjithatë duket se e paraprin edhe zgjedhjet e datës 17 dhjetor. Ne jemi hap pas hapi duke ndjekur zhvillimet më të fundit që lidhen me marrëdhënien midis Kosovës dhe Serbisë. Unë në takimin e radhës nesër, deri atëherë, miru takofshim.